Ju përshëndes nga studio elektorale këtu në ABC News. Ju kërkoj ndjes në fakt, është 8 e shkuar në kohë studioja e mbrëmjes së sotme. Kemi ndjekur zhvillimet elektorale të drejt për drejta të ditës nga Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Mua në studio janë 4 zonja të nderuara. E nis nga zonja Vasilika Hysi, kandidate për deputete në Tiranë për Partinë Socialiste. Mirë se erdhët në studio zonja Hysi. Vazhdojmë me zonjën Klotilda Ferhati, gjithashtu kandidate për deputete e Partisë Socialiste në Tiranë. Mirë se erdhët. Zonjën Albana Vokshi, kandidate për deputete e Tiranës për Partinë Demokratike. Mirë se erdhët zonja Vokshi. Dhe zonja Durata Cupi, kandidate për deputete e Dibrës për Partinë Demokratike. Mirë se erdhët. Nuk e di nëse do të kishin pritur 4 zotrinj, nëse do të ishin mitingjet të drejtuara nga zonja, për shembull, siç patët ju durimin. Mendoni që liderët tuaj do t'ju prisnin kaq gjatë, për shembull, nëse do të vonoheshit për të hyrë në studio me 1 orë gjysmë vonesë? Si mendoni zonja Hysi? Nuk flas dot, po di të them që gratë e kanë treguar jo vetëm profesionalizmin e tyre, por edhe qetësinë. Edhe besoj që pritja jo nuk është faja as i liderëve as i jone, por e atyre që transmetojnë. Është faja jonë. Ngeli faji media. Fakt është pak diskriminuese se kemi 1 orë gjysmë, kemi lënë fushatën dhe kemi ardhur këtu që presim që të flasin 2 liderët e koalicionit qeveritar, njëri tjetri, do të kemi dhe liderin tuaj mbas pak. Është, do të thënë, liderin tuaj nuk e futëm që të jemi ne. Ka 1 orë gjysmë që presim. Nga veçoritë tona që jemi tolerante. Është tolerancë, mirë është që herë mos të jemi dhe kaq tolerantë, megjithatë do doja të pyesja se jeni në zemër të fushatës. Si po ecën fushata është një pyetje klishe. Do doja të dija sa e lodhshme është të jesh kandidate për deputete, një zonjë që merr pjesë në fushatë. Gjithçka që folën përpara studios do doja të dalim edhe me shikuesin. Në fakt kjo fushatë në krahasim me fushatat e tjera ka një specifik. Pasi Partia Socialiste vendosi të jap shansin opozitës të dalë nga çadra dhe të hyjë në zgjedhje, dhe fal marrëveshjes së bërë për të pasur zgjedhje dhe me opozitën që përfaqësuesit ose zgjedhësit e djathtë të kishin një shans e të votonin përfaqësuesit e tyre, u bën edhe një farë, do të thosh, një ndryshimi të lehtë në legjislacion, në kryesisht në legjislacionin për financimin e partive politike, por njëkohësisht këto ndikuan edhe në pjesën e fushatës. Po ta vini re, fushata këtë radhë është një fushatë më e shkurtër në kohë, është një fushatë e cila nuk ka shpenzimet që kanë pasur fushatat e mëparshme, normalisht është fushatë e qetë. Njerëzit vazhdojnë jetën e tyre normale, edhe për fal një vendimi ose një urdhri që nxori kryeministri në maj të vitit 2017, shumë kohë më parë se të prishesh çadra e opozitës, ku kërkonte dhe mori angazhimin që kishte një garanci, kishte një opozitat, kishte sa më shumë mundësi për të parë që zgjedhjet kanë standarde, zgjedhjet do të jenë të lira, demokratike, që administrata, asetet, burimet njerëzore nuk do të përdoren. Dhe në përgjithësi kjo është ndjerë. Por nga ana tjetër, ndryshimi që bëmë në ligjin për partitë politike për të mos lejuar përdorimin e flamujve, e simboleve të tjera të fushatës në një distancë 5 metra nga zyrat elektorale, kjo ka ndikuar, sepse jeta e përditshme e qytetarëve vazhdon, përveç pjesës sonë që jemi njerëzit politik dhe pjesa mbështetëse jonë që merr pjesë në për aktivitetet dhe organizimet elektorale. Po, zonja Vokshi, për ju kjo fushatë si po ecën dhe është e lodhshme si po e ndiqni ju? Nuk është fushata e parë, kështu që për ju është një përvojë, një shteg i kaluar tashmë. Është disa ta fushat, duke llogaritur edhe fushatat lokale, jo vetëm parlamentare. Është disi më ndryshe nga fushatat e tjera, sikurse e përmendi dhe Vasilika. Është më i qetë. Nuk kemi më persona që mund të vriten apo të qellohen me njëri tjetrin për një shtyll, për të zënë për një flamur, siç e kemi parë ndom edhe në fushatat e kaluara, po kam filluar të vërehen ca incidente që unë shpresoj shumë të mos thellohen, por gjithsesi kjo po ndodh brenda kampit qeveritar, brenda koalicionit qeveritar, ca partitë e koalicionit qeveritar dukshëm po i atësarojnë situatën, jo vetëm me tonet të larta, apo me ato që ka thonë për njëri tjetrin, pavarësisht se janë bashkëqeverisës për 4 vjet, bashkëfajtor dhe bashkëpërgjegjës,
për çdo të keqe që ato i kanë bërë Shqipërisë këto 4 vitet e fundit, por unë shpresoj të mos thellohen më tej, të vazhdoj e qetë. Ashtu sikurse unis dhe neve si opozit kemi kontribuar jo pak në paqtimin e gjërave dhe në një ecuri. Më flisni për fushatën dhe e mirëpres opinionin tuaj. Sa lodheni ju që merr një pjesë fushat, dua të ditë ditën e një zonje që merret me fushat. Ta nisim me zonjën Klotilda, sepse është era e parë që jenë në një fushat dhe mbase është nuk di ta menaxhosh mirë kohën, si thuash, apo nuk e di si është ritmika. Mendoj se koha në fushat për të gjithë ato që janë të angazhuar është njësoj e pamjaftueshme, sepse fushata kërkon shumë angazhim, kërkon shumë përkushtim në fakt edhe shumë vëmendje tek njerëzit e kërkesat e tyre. Sigurisht, për mua është fushata e parë dhe në një farë mënyrë është edhe një eksperiencë e re. Unë po mësoj shumë gjëra, ashtu siç edhe po bëj shumë gjëra, por në një farë mënyrë, edhe para se të bëja këtë fushat, më zhduk vetja në një fushat ose në një aktivitet të cilin po ta krahasoj me ditët e sotme, nuk është se kam pasur kohë më shumë. Në 2015 kam kandiduar si antare të Këshillit Bashkiak të Tiranës dhe për 2 vjet deri më sot kam shërbyer në atë këshill dhe modeli i Bashkisë Tiranës ka qenë i tillë që në fakt për çdo çështje është përdorur mekanizmi i konsultimit publik. Dhe në një farë mënyrë edhe fushata, modelin e mekanizmit të konsultimit me publikun apo takimit me publikun i ka në qendër të tij. Bashkia e Tiranës ka përdorur këtë model për buxhetin, ka përdorur këtë model për planin urbanistik. Pra nuk është një terren i panjohur, një qasje e panjohur. Dhe më ka rastisur që për fat mirë në fakt, të jem në fushat tani në këtë moment, në të njëjtën njësi ku edhe kam punuar si përfaqësuese e komunitetit në 110, ku përfaqësoja si antare e Këshillit Bashkiak ata banor. Kështu që në një farë mënyrë ka pasur një le të themi komunikim të vazhdueshëm me ta, takime të shpeshta me ta, pikërisht për efekt të modelit pozitiv që vetë Bashkia e Tiranës ka përdorur në vendimarrjen e saj. Të ka ndihmuar shumë puna në bashki. Por është sigurisht që është e lodhshme. Zonja Cupi, ju jeni për kandidate për deputetin e qarkun e Dibrës dhe nëse zonja të paktën kanë lehtësi, le të themi, që jeni në Tiranë, për ju ndoshta kjo është e vështirë. Ndryshe nga tre kolegët e mia, unë jam kryesoj listën e kandidatëve të Partisë Demokratike për qarkun Dibër, sigurisht në një terren të thyer, në qarkun më të varfër të vendit, ku papunësia është në përqindje maksimale, ku mungesa investimeve në 4 vitet është 0, ku janë ndërprerë si me thik lekët e buxhetit dhe të qeverisjes për qarkun Dibër, ku papunësia, varfëria, kriminaliteti, emigrimi po rëndon shumë. Mungesa investimeve dhe infrastruktura është rënduar, por sigurisht unë e kam qenë dhe kandidate dhe herë tjera, kam marrë me shumë pasion, kam takuar në çdo zonë. Fizikisht si është se duhet të shkosh në zonat e largëta, se të paktën janë këtu. Sa për ndoshta edhe jo për debat, sepse kjo syn nuk ka debat. Shansin që Partia Demokratike dhe opozita të futet në zgjedhje, ja ka dhënë demokracia që në vitet 90. Lëma të se bën një marrëveshje 2 liderët tuaj. Na jep Partia Socialiste bën një marrëveshje 2 liderët tuaj që mbase edhe ju nuk e dini deri në detaj, kështu që e lëm marrëveshjen dhe flasim për këtë një herë. Debati filloi që ne i dham shansin Partisë Demokratike të futet në zgjedhje dhe nuk mund të konsiderohet debat e lëm debatin këtu. Atëherë flasim këtu në zonat respektive që me klishe kemi fjalë. Pa klishe, më drejt për drejt edhe më real. Dakor, prandaj do doja të përulemi dhe themi faleminderit zonjave që na futën në zgjedhje. Po nuk janë zonjat, se janë 2 liderët që thash kanë bërë një marrëveshje prej 5 orësh që nuk e di gjithë politika se çfarë është folur, jo më zonjat edhe ne këtu. Prandaj le të flasim tani për Prandaj dua ta sqaroj. Po, të ndalemi tani në problematikën e grave të zonjave në zonat tuaj respektive. Do doja ta nisja nga ju, sepse siç e thatë, qarku i Dibrës është qarku më i varfër në vend, numrin e papunësisë ju e përmendët që është i lartë, mungesën e infrastrukturës. Si është situata e grave? Dhe kur them e grave, jo vetëm si klishe e nënave, e fëmijëve, sepse gruaja është shtylla e shtëpisë. Dhe kjo vërtet është një e vërtet. Ka në versi fëmijët, ka në versi bashkëshortin shpesher, ka në versi prindrit të burrit apo prindrit me cilët jeton, ka në versi një familje. Pra, si është situata, si e gjeni ju këtë situatë?
Ashtu që thash, 70% e qarku Dibër, në një popullsi prej 140.000 banorësh, 70% është në fshat, është në zona rurale, dhe duke menduar që 50% e popullsisë është zonja, sigurisht janë në kushte të vështira, në kushte të papunësisë, në kushte të vështirësisë ekonomike. Është qarku që ka numri më të madh të familjeve që përfitojnë përkraje sociale, dhe kaq, në këtu mbetemi, thjesht përfitojnë përkraje sociale. Zonjat janë në përqindje më të ullët të punësuar në administratën publike. Ka qeverisje vendore që nuk kanë të përfaqësuara fare zonja, qoftë në kryetare, qoftë kryetare Këshillit Bashkiak, qoftë anëtare Këshillit Bashkiak. Administrat është numri i ullët i zonjave që marrin, si me thënë, kontribojnë në administratën publike të qarkut. I ka rënduar shumë, përveç se zonjave, ka rënduar shumë fakti që dhe universiteti në Dibër është mbyllur dhe vajzat gjimnaziste kanë mbetur në shtëpi për shkak të largësisë dhe distancave për të ndjekur fakultetet dhe universitetin në rrethet tjera. Mungesa për kujdesjes është politika qeverisëse është pothuajse zero. Në programin e Partisë Demokratike, do doja dia konkretisht, çfarë sillni dhe çfarë ofroni ju për votuesit? Pra, një votuese e Partisë Demokratike, dhe këtë nuk e them vetëm në qarkun tuaj, e them në parim, një votuese apo një zonë që do të votojë, përse duhet votojë Partinë Demokratike? Çfarë prioritetesh ka programi juaj? Po, programi Partisë Demokratike tashmë është bërë i njohur edhe është i detajuar me specialistë, siç e kemi thënë, me specialistë të mirë të Partisë Demokratike dhe me konsulencën e ekspertët më të mirë të kancelarisë gjermane. Sigurisht aty ofrohet për, domethënë ka një program të detajuar për pensionistët 250.000 lekë pensioni në muaj. Është minimumi i pensionit. Minimumi i pensionit janë për studentët, vajza apo djem rreth 10.000 stazhe përvoje pune në brenda një viti, ku studentët do ke një pagë 200.000 lekë në muaj për të bërë ato që konsiderojmë si vinë ose përvojën e punës, për cilët duhet rekrutohen në administratë dhe kërkohet përvoja. Sigurisht për pjesën e zonjave do ketë politika për pjesën, pak të më flasë për qarkun Dibër. Edhe premtimi i Zotit Basha që për fëmijët, që thotë që mbas shkollës do të mbahen në shkolla... Fëmijët, shkolla do kenë hapësira, dhe kjo është një ndihmë e madhe, kjo është një ndihmë e jashtëzakonshme. Është një ndihmë e madhe për prindrit, por kryesisht për nënat. Nxitën në orën 16 në shkollë, do edukohen, do bëhen dhe kurse, aty dhe në orën 16 ku presupozohet që bashkohet familja, do jenë edhe fëmijët. Zonja Hysi, ju si e gjeni në njësinë tuaj? Si është situata e zonjave? Në fakt, ne jemi deputet të treja, paktën jemi deputet të qarkut të Tiranës, pra si zonja Vokshi, si zonja Ferhati dhe unë, përfaqësojmë gjithë qarkun e Tiranës, por për arsye organizative besoj edhe Partia Socialiste, edhe Partia Demokratike ka bërë një organizim punës dhe punojmë në një zonë të caktuar dhe këtë do doja ta bënim të qartë, pasi ne nuk kemi në modelin, në sistemin atit majoritari që kemi një zonë caktuar, por jemi deputet në lista emrore dhe përgjim për gjithë qarku. Njësia ku unë po punoj në përfushat është një njësi e cila është sa formale dhe informale, pra përfshin si pjesën e qytetit, por dhe ka dhe një pjesë shumë të madhe informale, kryesisht me banor të ardhur nga Dibra, Kuksi, Shkodra, pjesa verilindore, jugore e Shqipërisë. Një nga problemet e mëdha që ka vuajtur zona është problemi i legalizimeve dhe hipotekave të pallateve, është zona, do thoshnja, më e diskriminuar dhe në vitin 2013 për bërjen e legalizimeve dhe kur bën një takim një grua deputete me gra banore të zonës, me votues për të parë, është shumë interesant që votuesi për të parë të diskutoj çështjen e legalizimit të banesës të tij në vend që mund të flasi për një çështje që i përkon më afër ose është pranë moshës tij, aq më tepër për gratë. Problemi i dytë është që ju e dini që për një periudhë shumë të gjatë kohë, për gati 25 vjet, ka qenë një kaos dhe një keqpërdorim dhe ndërtime
ku të mundeshin në territor, zaptime, me mbylljen e këtij procesi të zaptimit të territorit, doli në pa që shumica e apartamenteve ndërkuara që në kohën e para zotit Brojka, pra kur ka qenë Salik Elmendi, që në ato kohë nuk janë marrë ende hipotekat e pallateve për shkak të devijimeve që mund të jenë bërë në ndërtime e tjerë. Për momentin ndihem mirë sepse kemi arritur që të jenë identifikuar të gjitha blloqet e pallateve, të tëra janë në proces të hipotekimit të tyre dhe disa prej tyre tashmë e kanë bërë dhe legalizimin dhe hipotekën e tyre prej disa vitesh më parë, jo tani në prag fushate. Çështja tjetër që është me shumë interes është dhe problemi asaj që tham të shkollave e qerdheve. Kam ndjekur pjesën e fushatës elektorale që bën opozita dhe flet për shkollat e qerdhe, por harrojnë që në zonat ku ne jemi, të paktën unë dhe zonja Vokshi bëjmë fushat në njëjtën zonë, njësie administrative në Tiranë. Unë nuk e di se çfarë mund të thuhet për kopshtet e qerdhet kur zoti Basha drejtoi Bashkinë e Tiranës dhe që pretendon të bëhet kryeministri i vendit, sepse sinqerisht unë ndihem kam çfarë të them, se të gjitha kopshtet e qerdhet jo vetëm që janë rinovuar, por po ndërtohen të reja. Ndërkohë që për 4 vjetë që zoti Basha drejtoi Bashkinë e Tiranës ka bërë një gjumë tek ajo njësi, megjithse ajo njësi e ka nxjerrë deputet në vitin 2005. Dakor, zonja Vokshi, për të njëjtën njësi po flasim. Ju si e gjeni? Çështja e legalizimeve ishte një çështje e mpret që ka prekur dhe zonjat Vasilika, sepse ne ndajmë njëjtën zonë. Për fat mirë apo për fat keq, dhe unë e kam prekur këto ditë, e kam prekur cep më cep. Kam shkuar lagje më lagje, kam shkuar edhe në përshpia, dhe unë nuk e di se si Vasilika përmend çështjen e legalizimit, se premtuan legalizime, i premtuan dhe falas, dhe absolutisht asnjë familje s'ka bërë legalizimin. Absolutisht. Hajde shkojmë bashkë Vasilika, të ftoj nesër, hajde shkojmë bashkë dhe i kontaktojmë gjithë banorët dhe shohim se sa legalizime ke bërë që ju ke premtuar gjithëve, këto unë e di shumë mirë. Se më thonë që na e ka premtuar Vasilika, po s'ka bërë asgjë, na e ka premtuar Vasilika, s'ka bërë asgjë, qoftë për legalizime, qoftë për punësime, dhe zhgënjimi është shumë i madh. Dhe unë nuk e di se si mundet, do me thënë, Vasilika të vitë të përmendi legalizimin si çështjen e parë, të cilën nuk e ka zgjidhur. Jo vetëm që se kanë trajtuar janë njëjtat dosje që kemi lënë neve, të legalizimet, të bëra gati, të lëna, dhe nuk kanë mbyllur absolutisht asnjë dosje, dhe nuk kanë bërë asgjë tjetër përveç se ka bërë propagandë, dhe nuk kanë zgjidhur asgjë. Ka ndonjë shqetësim për vete si gra përveç legalizimeve? Mirela, kanë pafund shqetësime. Varfëria është e tmerrshme të shohë çfarë varfërie ka në familje të ndryshme, dhe mu në mes të Tiranës, kudo në çdo familje që hyn, në çdo individ që takon, problemin e parë e di kë kanë, papunësinë. Nuk kanë punë. Ato vetë rrin pa punë, sepse kur shkojnë tek zyrat e punës, i thonë, po, ti je mbi 50 vjeç që të fusin punë. Papunësia është problem e hasnisë. Mos ma ndërprit se ti radhisin qik disa problematika dhe pastaj le të ndërhy Vasilika. Legalizimi, papunësia. Nuk ka të rinj, nuk ka të re që është punësuar në këto 4 vitet e fundit. Zero. Të rinjtrin ose në bare, ose në pabe, ose shumë për tyre, disa janë punësuar edhe në sharë, ku gjeti humbi jetën edhe një 17 vjeçar, gra kanë punuar në sharë, se me që kemi Klodianën edhe mundet të na e shpjegoj që kanë qenë 200 gra, të punësuara, pa kontrata, pa siguracione, në kushtet të tmerrshme higjienike, sanitare apo teknologjike pa asnjë standard. Në mes të Tiranës, me që foli për shembullin e mirë të bashkisë, ka qenë gjëja më e tmerrshme dhe është shfrytëzim i fëmijëve, sepse ka pasur dhe të mitur 10 vjet që kanë punuar në sharë, dhe kjo është modeli që na ofron. Modeli tjetër e di kush ishte? Kanabisi. Këtë ofroi Rama. Është problem social, ju e hasni kur flisni me zonjat që e kanë problem në shtëpitë e tyre. Dhe të rinjt janë të rinjt dhe të reja, nuk ka një që është, dhe unë po them, kush janë alternativat? Janë shara. Alternativa tjetër është të rinë në bar apo kur ju i takoni këta. Në bare apo kafe, ose kanabisi, dhe e treta është emigracione. Gallupi, para 2 vitesh, ju e njihni shumë mirë, para 2 ditësh, tha që 56% e shqiptarëve duan të ikin një orë më parë. Kjo është shifër e tmerrshme dhe para kësaj shifre,
asnjë politikan i qeverisjes së tanishme nuk mund të flasë. Më shumë se gjysma e Shqipërisë do t'i një orë më parë. Shkojmë te bizneset që kryesohen nga gra, që janë po falimentojnë të gjitha. Pse? Sepse i ka vënë laku në fyt kjo qeveri. Pra bizneset që drejtohen nga gra, listat e borxheve janë kilometrike, listat e borxheve. Dhe jo vetëm ajo, po Bashkia e Tiranës, me që Klodi e përmendi si model pozitiv, ka diskriminuar të gjitha zonat që janë me simpatizant apo me votues që njihen të djathtë. Projekti gatshëm, e kemi lënë neve të gatshëm, e ka lënë Lulzim Basha, ai që thot Vasilika flinte gjumë, e ka lënë të gatshëm dhe akoma s'është mbaruar sot e kësaj dite. Plasëm duke trokitur dyert e bashkisë për pjesën, do me thënë që shkon rruga deri në fund të Kaza Italijës, del te Kaza Italia. Që ti listojnë edhe të flasi zonja Ferhati të përgjigjet. Pra, legalizimet pa punësia, kanabisi, bizneset me zonjat po falimentojnë. Lulzim Basha, edhe i tenderoj, gjeti dhe financimin, dhe tani gjoja po del dhe po bëj unë një inaugurim apo një tjetër. Janë projekte tona gjitha. Dakor, deri tani po flasim për i fushat të përgjithshme, unë do doja të kuptoja që gratë ku janë, pa tjetër. Po ja po ta them. Ja, dhe qerdhet nuk ekzistojnë. Tani zonja Ferhati, mund të flisni? Pa punësi pa fund. Tani të flasim ato që janë. Okej, tani unë e kuptoj që roli juaj është në fakt si opozit që të kritikoni gjithçka që ka bërë kjo qeveri, por lutem faktet, mësini një legalizim dhe hajde faktet, mësini një legalizim dhe do unë e mbyllojnë vesh. Albana, unë nuk të ndërpreva, do mbësht flasim me fakte. Një legalizim të vetëm dhe unë e mbyllojnë. Po, me fakte do flasim, njerëzit kanë sy dhe shohin. Për hir të vërtetës, edhe në njësinë ku punoj unë, problemet kryesore kanë të bëjnë pikërisht me faktin e angazhimit të grave me punë, sepse ka shumë element të cilët ndihmojnë në punësimin ose jo të grave. Një problem tjetër ka të bëjë me strehimin, një problem tjetër ka të bëjë me legalizimet gjithashtu, një çështje tjetër që diskutohet shumë ka të bëjë me faktin e kujdesit publik për fëmijët e tyre të vegjël, dhe të gjitha këto çështje, siç e kemi thënë disa herë dhe në këtë studio dhe në studio të tjera, nuk janë probleme që kanë lindur sot, janë probleme të cilat janë trashëguar nga një keq menaxhim i këtij shteti. Kulmin e arriti në kohën e qeverisjes demokratike. Do t'ja u them tani se ku ishim, ku jemi dhe ku kemi ngjerur. Tani, akoma po ju një fushatën të fushatë e kupton Albana, nuk do të më bëshërmusin se jemi gjazë zonja. Po ju me më thuaj qarë ke bërë 4 vite dhe hajde si po zotësh. Më lërë t'i them. Po ti po flet për para 4 vitesh. Këto janë probleme cilat kanë ekzistuar gjithmonë dhe janë probleme cilat asnjëherë nuk janë zgjidhur me themel. Tani të flasim konkretisht për secilën nga pikat. Nëse do të marrim çështjen e legalizimeve, 6 fish më shumë, sa janë bërë në 8 vite nga qeveria e mëparshme. Pra, legalizimet 0, thot zonja Vokshi, 6 fish më shumë. Kanë dhënë vetëm 2 letra që vlen, pa punësia. Për pa punësi. O Mirela, kanë dhënë 2 letra që nuk vlen. 210.000 kemi formalizuar dhe kemi krijuar 210.000 vende të reja pune. 180.000 janë tashmë të evidentuara, 30.000 janë vende të lira pune në zyrat e punës, statistikat flasin, faktet janë kokë fort, me perceptimin u flasin gjithë. Zyrat e punës, kanabisi, futut e databizit, a i ke 30.000 vende. Kanabisit. Çështja e punësimit, më fal një sekondë. Jo, Mirela, të lutem, futut e databizit, reforma zyrës të kundër punës, informalitetit. dhe gjej pak to 30.000 që thotë Klodiana, të lutem. Unë flas me përgjegjësi këtu, nuk kam me përgjegjësi flas edhe unë, kam pyetur para se të vi këtu shife. Unë i kam marrë statistikat nga zyra punës, merrni, kërkojnë, verifikojnë. Reforma e informalitetit. Reforma e informalitetit ndikoi pikërisht në atë që në kohën tuaj Alban ishte kthyer në skllavërinë ku më shumë vuanin gratë. Ju kishit gratë të punësuara në biznes vogël, biznes madh, cilat nuk paguanin sigurime shoqërore, sepse askush nuk i formalizua e kemi trajtuar reforma kundër informalitetit, bëri të mundur, jo po flasim për formalizimin dhe punësimin. Ai 183 janë të dyja bashkë. Atëherë, nuk lutem se jam përpara hapësirës publicitare, të lutem. Jo, do doja vetëm mbas hapësirës publicitare do t'i shtjelloj. Do ta mbaroj për 1 minutë vetëm nëse më lini të flas. Atëherë, fakti i reformës e informalitet, kundër informalitetit, i cili rregulloi dhe legalizoi një situatë të pakuptimt, një situatë skllavërie, nga e cila vuanin më shumë gratë, patjetër që ndikoi
rritjen ekonomike të grave, të cilat tashmë kanë një punë dhe kanë dinjitet në punën e tyre. Dakor. Paketa jonë për fuqizimin ekonomik të gruas, strategjia kombëtare deri në 2020, që është bërë në vitin 2014, nga kjo qeveri, ka dhënë fryte në startupet e grave, në projektin e madh të mbështetjes nga Agjencia e Investimeve të Huaja, të grave sipërmarrëse, atyre në nevojë, të cilat nuk kreditohen dot nga bankat se nuk kanë mundësi. Sërish në studio, isha në fakt duke folur me zonjën Ferhati, ju lutem vetëm çështjen e kredive, po shumë shkurt, sepse do doja të dija se sa përfitojnë zonjat nga gjithë këto që ju thatë, si nga legalizimet, si nga lufta kundër kanabisit, se këto janë në blok për gjithë ne, po zonjat kryesisht sa përfitojnë? Zonjat, si në gjitha politikat e kësaj qeverisjeje, kanë një rol prioritar në përfitimin e shërbimeve. Si që jeni ndjeni, besoj se jeni media, ligji i strehimit, tashmë i kaluar, i miratuar nga qeveria, i depozituar në kuvend dhe ndoshta dhe një nga aktet para që do miratohet në kuvendin e ri, parashikon lehtësira dhe komoditete kryesisht për gratë kryefamiljare, nënat me fëmijë shumë në ngarkim, nënat me fëmijë me aftësi të veçanta. Dhe sot po të shohim programet e kredive të buta, si në Bashkinë e Tiranës, po dhe në Bashkinë e tjera të mëdha, janë pikërisht këto nëna që mund të jenë viktima dhune. Gratë e veja, gratë e divorcuara, gratë me fëmijë në ngarkim, kryesisht ato me fëmijë me aftësi të veçanta, janë ato që fitojnë më shumë pikë në sistem do të fitojnë edhe me programin kredi të buta, Partisë Socialiste. Patjetër, madje më shumë akoma, ka më shumë kontribut për të përfituar ato, por jo vetëm kredi të buta, se jo të gjitha mund të kenë aftësi që të paguajnë një kredi. Por është programi i bonusit të strehimit, kur gratë vetë arrin të gjenjë një shtëpi me qira në tregun e lirë, dhe pushteti lokal me fondet e veta, dhe gjithashtu të buxhetuara dhe nga granti i qeverisë qendrore, i mbulon një pjesë të kësaj qiraja ose 100%. Për gratë e pa puna, për gratë kryefamiljare, për gratë me persona me aftësi të veçanta në familje, ky mbulim është gati 100%. Folëm për Tiranën dhe do doja dalesha pak në Dibër. Nuk vetëm për Tiranën. Vetëm për në Parim, por edhe për atë që ju prekni. Do doja të jasir situata më konkretisht në Dibër. Në gjithë debat, është më falë. Gjithë qeverisja socialiste bëhet vetëm me investimet në Tiranë. Jo, është në gjithë Shqipërinë. Domethënë, unë vi Ja të flasim pak për Dibër. direkt nga fushata e Dibrës. Rikthejmë Tiranë. Direkt nga fushata e Dibrës. E kam diskutuar me çdo qytetar, të majt apo të djathtë. Ne vim nga një qeverisje 2005-2013, ku buxheti ndahej me prioritete në disa vite, ku kemi për shembull për projektet infrastrukturore rrugore 2006-2010 vetëm për qarkun Dibër kemi 30 investime. Kur kemi për projektet të arsimit vetëm në vitin 2009 61 investime. Sigurisht janë investime që rrisin të punësimi, se investimet publike do rritet punësimi, nuk mund të ketë pa investime. Kur kemi vetëm në shëndetësi, 2006-2011, 90 projekte të zbatuara. Kur kemi investime në ujitje dhe në kullim, 26 investime. Nga Agjencia e Zhvillimit Zonave Malore, nga MADA, 24 projekte. Kur kemi ujësjelca, 90 ujësjelca. Dakor, këto janë bërë në qeverisje 2005-2013. Ju lutem zonjave dhe çdo përfaqësuesit Partisë Socialiste të më thot një investim 2013-2017 për qarkun Dibër, një. Madje edhe në programin e Partisë Socialiste, kryesuesi i listës të deputetëve të Partisë Socialiste, gjithë programin e përmbledhi në 4 qendra shëndetësore dhe 4 qendra shëndetësore janë investim të qeverisë zvicerane. 4 qendra shëndetësore në 4 komuna. Kjo është gjithë investimi në 4 vite në qarkun Dibër. Prandaj them që është më shumë propagandë, ashtu siç e fillojnë dhe mbyllin vetëm me Tiranën, sepse patën një kryeministër që ndihmoi Erion Veli dhe përsëri insistoj që po zbatohen të gjitha investimet dhe projektet e Lulzim Bashës. Ju çfarë ofroni si? Sot ne ofrojmë, është rruga Arbrit, premtimi rrugës Arbrit, njërë 2 muaj i premton del kryeministri, sa e shkon në Peshkopi. Rruga Arbrit rruga e Arbrit në muajin janar të vitit të ardhshëm e ka deklaruar zoti Basha që do filloj rruga e Arbrit dhe do përfundoj, ashtu si rruga e Kombit, do përfundoj për 2 vite. Këto janë tendra elektorale dhe propaganda, sepse rruga e Arbrit e kishit 4 vite ta kishit bërë, nuk bëhet për 2 javë para zgjedhjeve. Dhe kishit 8. Dhe 4 mandate, $78 milion janë pjesë e rrugës Arbrit, dhe rruga Arbrit është ndërprerë si me thik vitin 2013. Zonja Hysi. Sa keni dhënë ju për rrugën Arbrit 2013-2017? 0 lek. Sa keni dhënë për rrugën? E dini si është rruga
Milot Burrell dhe Burrell Klos, keni kaluar në fushatën e shtatorit. Si është Burrell Klos? Pyesini qytetarët e Klosit dhe të Burrellit si është rruga. Zonja Hysi. Ka kontratat lidhura, 0 lekë të hedhura për infrastrukturën rrugore, 0 lekë të hedhura për investimet në bujqësi dhe mblektori, sepse qarku Dibër sigurisht bujqësinë dhe mblektorin ka bazë, mbi cilën do krijoj të ardhurën. Dakor, pra 0 investime, 0 lekë për turizmin. Mos harrojmë që qarku që Dibra ka liçenjtë e Lurës, ka Korabin, ka Drinin, ka pika turistike të jashtëzakonshme, 0 lekë për turizmin. Tashti ju po flisni për Dibrën dhe janë konkrete. Në fakt nuk do doja të rëndoja shumë sepse nuk keni qenë për një kohë gjatë deputete në Kuvendin e Shqipërisë, por ne në mandatin 4 vjeçar kemi kaluar një numër të konsiderueshëm ligjesh nga të cilat profitojnë pikërisht këto bashki, të cilat janë të vogla dhe pjesa verilindore e Shqipërisë. Bashkia Peshkopi, Bashkia e Vogël, Bashkia Peshkopi me 14 njësi qeverisjes vendore. Do bëjmë një pak që për të flasim të mos ndërhyjmë se po ju dëgjova dhe nuk ju ndërpreva. Në radhë të parë, falë reformës territoriale administrative, sot keni mundësi që bashki, megjithëse po flasim, megjithëse nuk kemi për zgjedhjet vendore, jemi për zgjedhjet qendrore, që të përfitohet. Ju përmendët këtu investimet që janë bërë në kohën e qeverisjes djathtë 2005-2013 dhe mbajta shumë shënime në 2006 30, në 2009 që janë vite elektorale 60 e me radhë. Por pse ka ngelur Dibra kaq e varfër me kaq shumë fonde që pas keni dhënë ju? Dy mundësi ka. Fondet aty janë. Më fal, dy mundësi ka. O janë keq menaxhuar, pra janë vjedhur dhe janë abuzuar, siç është vjedhur rruga Tiranë Cila rrugë është vjedhur? Po. Cila rrugë është vjedhur? Po tashti ne kemi një mos bën prokurorët kur që ka vjedhur rruga e Kombit. Akoma njerë thoni e kishim gabim ndjes se kaloni në rrugën e Kombit, tani thoni është vjedhur. Dashur kolege, jemi në një debat, jemi 4 zonja dhe do të jemi modeli debati dhe kulturës, komunikimit, ndjes që po ja u them. Termin vjedhur e përmendët ju. Po ja u them përsëri. Jeni bashkia që keni marrë më shumë fonde dhe me qënëse buxheti i qeverisjes vendore kalon në Komisionin e Ligjeve që unë drejtoj, bashkia e Dibër ka marrë aq shumë fonde dhe tani, që po t'ja hap, ta mbaroj njërë fjallën dhe pastaj. Prandaj, qose ju më përmëndët, 8 vjetë... Sa ka marrë, ajtë me shifra, më falë, ne nuk jemi këtu për... Më nuk flasim do që na jo neve palavra, na të me shifra. Ta ti dha me shifra, fol me shifra, që të bëjmë krahasimin. Të mbaroj dhe pasaj kundërshtoni. Të fut në ligjet nuk i hanë njerëzit. Ju lutem, kurse janë Dibranëve këtë lloj ironie që kemi investuar. Dibranët në 4 vjetë nuk kanë 0, asnjë investim, kanë 0 lekë buxhet. Kurse ju janë ironinë faktën, nuk i keni dërguar asnjë lekë, kurse janë ironinë zonë. Një nga gjëra që ne kemi bërë, me qënë se përmendët turizmin... Drejtuesi i Dibrës nuk ka vjedhur, drejtuesi juaj i Dibrës është i vetmi deputet, të cilit i është hequr mandati me vendim gjykatës kushtetuese për abuzim me fond, i vetmi. Që s'duhet dilte me ato, nuk duhet dilte. Kryeministri juaj e vuri dhe ministri shëndetësisë. Dhe qa bëri, vodhi gjithë paratë e shëndetësisë. Ta mbaroj zonja Hysi, ta mbaroj zonja Hysi, po, mbaroj zonja Hysi dhe të flasim bashkë. Me që është drejtuesi Dibrës, me që u lidh me Dibrën. Me që se po flasim për derisa flasim për programe elektorale dhe po flasim për turizmin, po flasim për infrastrukturën. Ja, flasim për shëndetësinë. Jo, për shëndetësinë tjetër, jemi vetëm për situatën e grave. Po ta mbaroj pra. Tashti, o më lini të flas, o flisni juve dhe unë të dëgjoj. Po, të mbaroj zonja Hysi. Jo, vazhdoj me zonjën Hysi, vazhdoj me zonjën Hysi. Abuzime me fondet publike e ka zoti Basha, se nuk Atëherë nëse thoni që i keni dërguar Dibrës tani, ku janë lekët e Dibrës? Të pushuar për procedurë, nuk e ka çështje të gjykuar. Ku janë paratë e Dibranëve nga shtatorit që ka marrë? Me qënë se ju përmendët turizmin, me qënë se ju përmendët bujqësinë dhe blegtorin, të paktën është kjo qeverisje, është Partia Socialiste që uli të vëshën për turizmin. Dhe, më falë, kur e uli? 6%. Kur e uli? Çfarë po ju thua Dibranëve, zonja? Zonja Hysi, çfarë po ju thua Dibranëve sot? Ti ke ulur të vëshën. Kur e uli me Vasilika? Investime ke pas. Lëri të vëshën me Dibranët. Vazhdoni. Kur e uli të vëshën e kur e uli? Ta mbaroj të flas. Na thuaj kur e uli që të jemi dakord. Shtulljes të ardhurat nga turizmi janë dhe kur e uli? O klodi po thoni të gjëra të ndryshme. Kjo do të uli dhe uli para vizitit. 1.5 milion turist kanë ardhur më shumë
vjetë. Dhe nuk do vini... Tani njerë fole për ulljen, tani po flet për turistët. Jo, po flasim për turizmi që shë korrektisht turizmi në Peshkopi, po flet për politika elektorale. Kur e ke ullë para 2 ditës. Jo, ju lutem, zonja, ju lutem. Deri tani po flasim për një fushat dhe unë nuk po gjej asnjë dallim nga gjithë deputetët zotrin që kam pasur këtu. Prisja që në programet për gratë, ju lutem, patjetër. Prisja që në programet për gratë, si tek Partia Socialiste, si tek Partia Demokratike, të paktën të shikoja që ju të luftonit për barazin e rrogës një sekund. E rrogës një gruaje, e orës së punës së një gruaje dhe të një buri, sepse hendeku si pas instatit që unë kam këtu, hendeku mes pagës së një buri dhe të një gruaje është me 6.3% për të njëjtën punë. Pra, ne punojmë njësoj, ndoshta punojmë dhe më shumë se burrat dhe paguhemi më pak se burrat. Në programet respektive nuk shoh një gjë të shtjelluar për këtë çështje. Jo, ka të lutem, Mirel. Ku janë? Kjo ju intereson më shumë grave se rruga Durrës Kukës, se atë që dëgjojnë nga gjithë zotrinjt, ju lutem. Ka dhe gra që... Dakor, interesi është i një, por për të pagën që të barazohet, a e keni... Dakor, në programet tuaja, është kjo e pagës, fillon me Partinë Socialiste, e keni barazimin e pagës? Po. Ju thatë që ka një diferencë, po ka një diferencë në pagesë. 6.3%, po. Po, ka një diferencë. Ne kemi ngushtuar nga 10 në 7% diferencën e pagës midis burrave dhe grave. Dhe kemi rritur pagat në sektorin jo publik dhe mos harroni që në sektorin privat, sidomos në ato zona që janë të varfra, shumica grave punojnë në fasone, në call center, në bujqësi, në blegtori. Kjo është fitoria me e madhe në mbështetja që ka dhënë. E keni ullur nga 10 në 7. Kemi rritur pagën minimale. Paga minimale është rritur. Formalizimi ekonomisë ka ndikuar drejt për drejt tek buxheti i grave dhe i vajzave, për të mos folur më pas për projektet që janë dhënë për grandet për gratë në fushën e biznesit, dhe e tjetra që do doja të theksoja, është qasja që ka qeverisja e majtë, që në vend të përveç rritjes së ndihmës ekonomike, por gjithmonë nuk kemi qenë dakord që nuk është ndihma ekonomike ajo që duhet bëj gratë e vajza, por është zhvillimi dhe fuqizimi ekonomik i grave e vajzave, është pikërisht kjo pjesë e programit. Urdhro, kemi punësuar 50.000 gra më shumë krahasuar me vitin 2013 dhe kemi rritur dhe nivelin e përfaqësimit të grave në nivel vendor dhe qendror. Ju flisni sot për fuqizim të grave. Nëse ne gratë nuk do kenë përfaqësim më të mirë në parlament, në qeverisjen vendore, në administrat, dhe modeli më i mirë ka qenë qeverisja e majtë Partia Socialiste me 10 ministre gra, nga cilat 9 i kishte vetëm Partia Socialiste dhe 1 lëvizja socialiste për integrim, dhe po të shkojmë në nivelin e bashkisë, se sa përqind përbëjnë gratë në Këshillim Bashkiat dhe çfarë zëri përfaqësojnë gjitha gratë, pavarësisht të çfarë. Tani zonja Vokshi, ja një sekond. Zonja Vokshi, ja një sekond. Zonja Vokshi, do doja tani ligjin e ka bërë Bërnet, ju lutem që ata që na dëgjojnë, ju lutem zonja, ju lutem se ata që na dëgjojnë janë Ta sjaroj unë, nuk kuptohet. Po flisni kot se nuk kuptojni. Po, ja do ta sjaroj dhe listën. A mundet të nuk kuptojni? Kështu kot, po flasim kot dhe ata që na dëgjojnë thonë që si sherr grash dhe unë dua ta evitoj fare këtë. Vazhdo zonja Vokshi. Që nuk ka pse na kapin këto komplekse. Atëherë, 50% që e dashur Vasilika ishte iniciativë e Lulzim Bashës. Kemi bërë mbledhjen e parë të lidhjes demokratike të gruas në janar dhe e kemi propozuar 50% e grave. Pastaj ka dalë Edi Rama, pastaj ka dalë LSI-ja dhe ka qenë AGD-ja që e ka përqafuar, nëse juve e mbani mend. Nëse mbani mend 50% i grave, për ato po flas për qeverisjen vendore. Nuk keni juve asnjë sej nga ty, domethënë, asnjë merit. Por me që folëm për listat, dua vetëm të referohem listës së Lezhës, së Partisë Socialiste. Se ajo është do më thënë, se ajo tregon se sa i vlerëson gratë Edi Rama. Qa bëri Edi Rama me listën e Lezhës? I tha njërës grua, i tha tërhiqu. Tjetrës që nuk pranoj të tërhiqe, e shantazhoj, i mori njerëzit e ti, do me thënë, jo ai personalisht, i rrëmbyen edhe fëmijët njërës prej atyre, sepse nuk donë të tjep të dorëheqje deri sa u dorëhoq. Pse? Për të futur në lista një person me precedent të tmerrshëm kriminal.
Kjo është lista që na ofron neve Edi Rama. Të marrim partin tjetër, në Durrës, to partit që thonë që kemi 50%, tu e 60%, jo të lutëm, me që po flasim për lista dhe Edi Rama dele dhe thot ku i kanë grave në lista, ku i keni. Atëherë, me që ja u lyp grave votën çdo herë, unë po sqaroj listat, futi Arben Dokën, që dihet se çfarë ka bërë, dhe ku e ka bërë, dhe e shantazhoj 2 gra. Kam shkuar unë me një deputetit, me një kolegen time, kam kontaktuar me zonjën Doda, kam kontaktuar të gjithë ambasadorë për të thënë shife se çfarë bëhet me kuotat e grave. Dhe LSI-ja doroqi 4 gra, 4 gra në Durrës që të fusi një person që ajo tha të kujës unë e dua. To janë listat që na ofron Partia Socialiste dhe Edi Rama. Që nuk e ka më dhe që vjen një listë tjetër. Për programin do doja për gra. Se programi i Partisë Demokratike dhe programi i Partisë Demokratike dhe programi i Republikës së Re trajton çdo gjë të keqe dhe viktimizimin që i bëri Edi Rama grave shqiptare. Konkretisht çfarë? Papunësinë, ja po ta them, papunësia ka që shumë herë më e ullët, ka që neve e kemi lënë, ndër gra po flas, e kemi lënë tek 23%, e disa e sot, është rreth 30% papunësia ndër gra, po ndër të rinj është 33%, ndaj i ke 1 ndër 3 gra, e kam instat të t'jap, më falë, unë vje përgatitur. Papunësia të gratë është ullur, e ke gabim. Po dakord, më falë, tani juve, instati që zyra e propagandës huaj, nuk ka ku t'i fshej këto shifra dhe ja po t'a jap unë tani mere një lexojeni, ja ku e keni, të lutem, mere. Se ke mikrofonin, nuk lëviz do të lutem, mere tërgoja që kolegeve të mija, sa ka qenë në 2013-ën, dhe sa është sot, e ka instati, më falë, nuk e ka asa pozita, nuk e ka asa bana. Sot janë 50.000 gra më shumë në punë. Mere, dhe e di se kjo është e mere dhe ti do da ja programin të staj, me statistikën e programin, keni 2013 janë 50.000 gra më shumë. Në instati janë dhe këto, burimi është instati. Shive, ktheu këta faqe më përpara, se keni bërë gafat më dhaja të kajo. Keni se dhja se na kërkove një kopje. Sa na i kërkove ta kishit se s'po i gjeni kopje. Doja kështu bukur, ja ku e kam më unë. Se qa kujtoti se unë vi këtu pa lexuara, hapet sa faqe përpara, se kemi shtuar. Shiko sa është rritur përsimin, sa është ullë papunësia. Pasilika, ja ku e ke instatit, lutem tani. Nga instati se Instituti i Statistikave, institucioni zyrtar, ka quar Edi Rama këshilltaren e vetë politike për herë të parë në historinë e Statit, që të ja u rregulloj numrat, ja u ka rregullu disi, por nuk ja u rregullon dot më shumë. Dakord, pra është rritur papunësia, varfëria. E kanë shkruajtur para disa faqe shkruhet kemi rritur 128.000 gra më shumë, në mbas disa faqe shtuhet 50.000 gra më shumë punësuara. Do me thënë ka edhe nonsens e para se ke lexuar, po e ke lexuar varfëria, 50% thot Banka Botërore, nuk e thot opozita. 50% e popullsisë shqiptare jeton në varfëri ekstreme. Hapni Bankën Botërore, nëntor 2016 të tregoj. Arsimi, me që po flasim për arsimi se këto na krenohen, arsimi, numri vajzave në 2012 ka qenë 30.830. A e di sa ka qenë vitin e fundit numri vajzave të arsimuar në arsimin e lartë, se është e tmerrshme, këtu tregohen. Janë 22.657. Pra, kemi rënje drastike gati 10.000 të numrit të arsimit, të numrit të vajzave që mbarojnë arsimin. Dakord, por me statistikë... Numri dhunës, rasteve të dhunës, është rritur në mënyrë të ndjeshme në 2016, rastet e dhunës janë rritur me statistikat Ministrisë Brendshme dhe të Ministrisë të Çështjeve Sociale. Është rritur në mënyrë të ndjeshme, jo vetëm rastet e dhunës, po dhuna vjen prej varfërisë dhe kushteve sociale. Dhe kjo që ka bërë, përprit të themi fenomenet sociale negative që ka sjellë Edi Rama, loja të librat me ngjyrë pink që na i sjell këtu. Tani po them, numri divorceve 3.727 ka qenë 2013, 5.255. Dhe imagjinoj, po shkatrohen familjet për shkak të dhunës, për shkak të varfërisë. Është problem impret social. Çfarë bëjmë neve? Neve do ofrojmë së pari, sepse që tjetë një grua e fuqishme, duhet të fuqizohet, jo vetëm politikisht, jo vetëm të këto numra, duhet shkojmë për te fasadave, duhet të forcojmë ato në ekonomi, pra ekonomikisht, dhe duhet të forcojmë ato në nivelin social. Ullje të taksave, kemi ullje të taksave të gjitha ta, kemi rikëthim të taksa e shesh, 9%. Kemi ullje të TVSH-s,
nga 15%, nga 20%, do ta bëjmë 15%. Kemi taksën mbi dividendit, 0. Kemi deri në 300.000 lek, kemi 0 tatimin mbi pagën. Ngrirje të taksave, asnjë rritje të taksave. Kemi ullje të taksët për transferimin e pronës, se këto e blokun pronën. E kishte 15% vetëm transferim takse, do ullet deri në 3%. Kemi shitblerjen e pronës, se këto prap e blokun pronën, e kemi deri në 5%. Por jo vetëm këtë, neve kemi nga ana tjetër, do bëhemi shtet social, do mendojmë edhe për ato familjet më të varfra, deri në 300 kW dhe faturat e dritave, për gjitha familjet në nevoj i paguan shteti. Deri në 300 kW për familje? Deri në 300 kW dhe faturat e ta dëgjojnë mirë teleshikuesit, deri 300 kW dhe faturat e ujit, për gjitha familjet në nevoj, do t'i paguaj qeveria. Ku do t'i marrin legët e koncesionet korruptive e shëndetësi? Ka plot aty. A mund të flasim pak për gratë? 2.8 miliard euro. Një sekond, me programet, jo. Kemi edhe shumë që ta mbyllim me programet se duat kaloj te një temë tjetër. Po duat të shpjegoj edhe atë se juve e përmendët. Jo vetëm do t'i japim prioritet arsimi, se do ndërtohen shkolla të reja, do rritet numri mësuesve, po nga ora 8 deri në 16 fëmijët do jenë në shkollë bashkë me drejt të përfshirë. Pra do rritet numri edhe aktivitetet kulturore, artistike brenda shkollave. Po çfarë jep kjo grave? Patjetër lehtësim. Jep mundësi që të punësohet, pra do rritet numri. Pra, ulja taksave do shliroj biznesi, do sjellë investime të reja, kemi punësim. Nuk do na ikin djemt dhe vajzat jashtë. Ne i dëgjuam programet, arritëm të kuptojmë me pika jo në fat paka shumë e gjitha të. Një sekund. Programi jo në fakt është vazhdim i reformave të nisura. Sepse ne tashmë kemi një histori suksesi. Taksat nuk i lëvizmi. Jemi të ndërgjegjshëm, kemi shumë. Jemi shumë të ndërgjegjshëm, për faktin që Shqipëria sot nuk është vendi më i bukur dhe më i mirë në botë, por ama në 4 vite kemi bërë shumë herë më shumë dhe kemi nxjerrë Shqipërinë nga katastrofa jo vetëm ekonomike, po dhe sociale dhe varfëria ku e kishit lënë ju. Na është dashur që në radhë të parë të vëmë shtetin në binar sa i takon financave. Në nëntor 2013, pavarësisht se nuk u pëlqen, shteti po falimentonte nuk kishte as para të paguanim rrogat e administratës. Sot kemi rrit rrogat e mësuesve, infermierëve, mjekëve të paktën deri në 13%. Së dyti, reforma kundër informalitetit, hoqi parimin në një nënës, një njerëkës dhe bëri që shtetit mblidhte më shumë të ardhurat si nuk kryen investime. Po duhet themi një herë ku jemi për treguar çdo bëjmë. Tash ju lutem 2 minuta do ju marr, nuk do t'ju marr më shumë kohë. Rregulluam çështjen e një katrahure tjetër siç ishte energjia elektrike, fatura e cilës nuk paguheshin dhe i shkaktonin buxhetit 150 milion euro në vit. Munges kopshtesh, shkollash, në investime për këto, në rrugë, në infrastrukturë, cilat sjellin zhvillim ekonomik, zhvillim prone, punësi dhe mirëqenie. Së treti, sot, askush sot, 3 shkolla hapen në Tiranë, 141 shkolla do të hapen brenda mandatit tonë të dytë. Më falë se nuk të ndërpreva. Së treti, se çfarë është e rëndësishme për tu thënë. Ka ndodhur që të gjitha këto probleme nuk mund të zgjidheshin dot nëse ne nuk vinim shtetin në rrugën e duhur. Pa shtet nuk ka punë, pa shtet nuk ka mirëqenie. Ne kemi sot një shtet në të cilin, dhe që vetëm ne kemi bërë, ju se bëni dot kurse s'keni aftësi, se ju vetëm brapa na keni. Askush nuk mundet të mos e paguaj faturën e energjisë elektrike, dritat, ujit dhe çdo detyrim tjetër. Ne sot kemi një shtet ku bizneset kanë konkurrencë të lirë dhe të ndershme. Askush nuk e bie më qafkot, askush nuk është një nënës, një njerëkës, dhe kjo ka të bëjë me menaxhimin e shtetit dhe mirëqeverisjen e shtetit. Tash çfarë bën kjo që ju them unë? Reforma në drejtësi gjithashtu, e cila pa Partinë Socialiste nuk do të bëhej, se nëse s'do bëhej, nëse nuk do të ishte për Partinë Socialiste, ju do të ishit në çadër sot thonë. Ju nuk do të ishit sot duke diskutuar këtu me ne për zgjedhje, për programe etj, program që e bët për një javë me kancelari pa kancelari. Më fal tani. Çfarë do të bëjmë ne? Ne do të vazhdojmë reformat e nisura. Për gratë, së pari, do të vazhdoj projekti i mbështetjes dhe fuqizimit të tyre ekonomik nëpërmjet start-upeve dhe nëpërmjet reformimit të programit të ndihmës ekonomike. Nga një ndihmë ekonomike cilën ne e rritëm dhe 3 fish
për të gjitha gratë dhe vunë për herë të parë, kemi vendosur rregullin detyrim ligjor që ndihmën ekonomike do ta marrin gratë dhe jo burrat. Ato familje, mos më bëj të lutem mos më lër. Ato familje që marrin, që janë në ndihmë ekonomike. Më fal. Ato familje që marrin ndihmë ekonomike, nëse fëmijët e tyre vaksinohen, marrin falas dhe shumë shërbime tjera, është bërë një detyrim për të ndihmuar dhe nënën dhe fëmijën. Marrin, po. Sot, 80% e popullsisë nga mosha 35 deri në 70 vjeç asociohet me ty. Lufta kundër check-upit, imagjinoj kushtozojnë ndihmën ekonomike me check-upin vetëm me dirama. Vazhdojmë se çfarë ofron Partia Socialiste për zonjat për gratë. Do të reformohet drejt një modeli i cili nga ndihma ekonomike e nxjerrë në një sistem aftësimi profesional dhe përfshirje në punësim, sidomos gruan. Do të jetë gjithashtu për vajzat dhe gratë e reja. Sistemi ynë universitar, në të gjitha ato qytete bashki, ku ka universitete, ne do të kemi një sistem gjurmimi punësimi, që vajzat dhe gratë kryesisht të kenë mundësi të punësohen që në shkollë. Do të vazhdojmë më tej reformën tonë për arsimin dhe formimin profesional. Në çdo bashki ne do të kemi një qendër të arsimit profesional dhe një qendër këshillimi karriere, ku gratë do të kenë prioritet. Mos harroni, ne jemi e vetmja forcë politike, Partia Socialiste, ku barazia gjinore është vlerë brenda partisë, se nëse s'është në parti mund të jetë në qeveri. E kemi treguar këtë dhe në qeverisje, e kemi treguar këtë dhe në listat tona për kandidatë. Premtojmë që në të gjithë Shqipërinë kopshtet dhe çerdhet nuk do të jenë më një problem, do të ketë kudo sipas standardeve kopshtet. Pra, ky nuk do të jetë më një problem brenda mandatit tonë. Do të ndërtohen 141 shkolla të reja sipas projektit të paketës 1 miliard për Shqipërinë, me investime midis publikut dhe privatit, e cila arrin 2 qëllime të realizoj. E para, ne marrim një shërbim publik, ja ofrojmë qytetarëve më shpejt me përfshirjen e privatit dhe më me cilësi. Dhe kemi folur për investimin, për mënyrën e projektit. Me qëllim që zhvillohet ekonomia. Edhe e fundit për gratë, sepse edhe kjo është, të gjitha ato çifte të reja, dhe kjo është kryesisht për gratë, sepse dhe ajo gepi, do me thënë ajo diferenca midis punës papaguar të burrave dhe të grave, është pikërisht për faktin sepse gratë në Shqipëri nuk kanë pasur dot shërbime të një cilësie të caktuar për fëmijët e tyre, çka ka bërë që edhe nëse ato janë të një niveli të caktuar për të gjetur një punë, duke mos pasur një ndihmë apo duke mos qenë të sigurta se ku do t'i lënë veshlit e tyre në atë shërbim publik që nuk ka qenë në standardet e duhura. Tashmë, me investimet që do të bëhen, siç ndodh në Bashkinë e Tiranës, në Korçë, në Gjirokastër, në Vlorë, ka investime kudo, se s'po ju marr vetëm modelin e Tiranës, që është model edhe besoj që s'keni parë ndonjëherë ndonjë model të tillë. Kanë para akoma. Gjithë Tirana pa drita se inauguroi sheshi me 2 milionë euro shpenzime. Të kushteve në përkujdesin për fëmijët e vegjël, do të ndihmoj gratë që keni limituar shumë pak shërbimeve të kenë më shumë mundësi për punësim. Edhe reforma e shërbimeve sociale dhe së bashku me reformën territoriale ka bërë të mundur që më shumë shërbime të jenë për gratë në nivel lokal, atje ku është dhe përqasja direkte e qytetarit me pushtete. Programet, çfarë pretendon njëra palë, çfarë ka pritshmëritë tjetra palë, kemi një orë që i diskutojmë. Unë kam një pyetje tani për zonjat. Ka dhe shumë të tjera që mund të thot Vasili. Arritën pagat. Jo, Arritën pagat për 97% do ndryshoj. Dakor. Programet Vasilika, po t'japi stati thot për herë të parë në 25 vjet kanë rënë pagat e administratës. Ti që i ke rritur, instati jot të thotë që ka rënë për herë, do kaloj në një tjetër pyetje. Ju lutem. Instati juaj zonja, kam një pyetje tjetër. Instati konfirmon zyrtarisht pagat në shtet, ranë për herë të parë në 25 vjet. Ja ku e keni tabelën e Instatit. Të lutem, ja ku e keni tabelën. Mos abuzo me bluff. Ma jem të lexoj pak atë që ke. Dakor. Do ta lexoni mbas. Një sekond. Shiko. Atëre për të kthyer të papërgatitura. Jo. Për të kthyer. Se lexoj asnjëherë, po ma kapi syri se kë portal ket. Lutem mos u tallni me portalet këtu online.
Ne di që së përqen Vasilika, instati, ke burimin instati, pavarësisht portali, ju shpjeguat, ty së përqen portali, unë këtë e di, po ki tabelën e instatit, po të lutem është mashtrima i portal, tani, të lutem, është portali. Së flasim dhe për portale, tani, një sekund, por instati dhe një portali që gënjen dakor, instati, një sekund, është me përgjegjësi flot, një sekund, është firma e Partisë Socialiste, bajnë përgjegjësi, Albana, dëgjoj një moment. Një moment, përgjegjësia jonë, e kemi dhe Basilikës dhe Partisë Socialiste. Atere, një sekund, të katërta ju, jeni... Albana, një sekund. Burimit instat, nëse ju nuk bëni do dallimin, mi dislajme për instata nuk të flisni gjëri gjatë në bas emisionit. Propaganda e Edi Ramës bazohet vetëm të fake news, nëse i referohesh tek një burimi caktuar dhe një faqe të caktuar dije që kjo është referim. Atere, një sekund, do ndjekim një material. Zonja, të ndryshme zonjë nderuar. Ju lutem, Albana. Se bëre shumë gabime dhe në terminologjinë e atyre që shpjegove deri tani, po nuk ju ndërhyra. Por të lutem tani, Atere, ju të katërta garoni dhe unë shpresoj që t'jeni në parlamentin e ardhshëm. Ne nuk e dim se cila prej jush do t'jetë deputetja e ardhshme këtij parlamentit, por një gjë të sigurt e dim. 2 zonja si nga Partia Socialiste, 2 zonja dhe nga Partia Demokratike nuk do t'jenë më pjesë e këtij parlamenti. Janë 4 zonja, unë ju ftoj të ndiqni një material, profilin, erdhi të lutem që është tek fajli im. Ndjeki materialin, kthehemi në studio për pyetjen e fundit. Josefina Topalli është gruaja e parë kryeparlamentare në gjithë historinë parlamentare në vend dhe e 6-ta kryetare kuvendit të Shqipërisë në historinë parlamentare pluraliste, që nga viti 1996 deri në vitin 2017 ka qenë deputete e Parlamentit të Shqipërisë. Gjatë karrierës së saj politike ka qenë kryetare e Parlamentit të Shqipërisë gjatë viteve 2005-2013. Nën kryetare e Parlamentit në vitet 1997-2005. Gjatë së njëjtës periudhë ka qenë edhe nën kryetare e Partisë Demokratike. Në vitet 2013-2017 ishte ndër zërat më të spikatur të opozitës në Parlamentin shqiptar. Në zgjedhjet e 25 qershorit nuk u përfshi në listat e kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike. Majlinda Bregu, nga profili akademik, kaloi në politik në vitin 2005, e angazhuar me Partinë Demokratike. Në vitin 2007 u zgjodh ministre e integrimit, postë të cilin e mbajti deri në vitin 2013. Në vitin 2013-2017 ajo ishte deputete e Partisë Demokratike në parlament dhe u zgjodh kryetare e Komisionit Parlamentar të Integrimit. Nuk u përfshi në listat e kandidatëve të Partisë Demokratike për zgjedhjet e 25 qershorit. Arta Dade është gruaja e parë në historinë e Shqipërisë që ka mbajtur detyrën e ministrit të punëve të jashtme. Në vitin 1991 bëhet antare e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Një vit më pas bëhet antare e kryesisë së kësaj partie. Në vitin 1996 kandidon për deputete e kësaj force politike dhe zgjidhet deputete e parlamentit në vitet 1997-2001. Nga korriku i vitit 1997 deri në prill të vitit 1998 mban postin e ministres së kulturës, rinisë dhe sporteve. Nga shtatori vitit 2001 deri në korrik të vitit 2002 emërohet ministre e punëve të jashtme të Shqipërisë. Gjatë viteve 2013-2017 ishte kryetare e Komisionit Parlamentar të Punëve të Jashtme. Ka qenë një prej zërave të spikatur si në debatet e brendshme të Partisë Socialiste dhe në debatet parlamentare. U tërhoq nga politika në maj të vitit 2017. Valentina Leskaj ka qenë kryetare e Kuvendit të Shqipërisë gjatë viteve 2013-2017. Një prej deputetëve me peshë në Partinë Socialiste, ajo deklaroi se nuk do të merrte pjesë në zgjedhjet e vitit 2017. Nuk do të kandidoj më për deputete, sepse pas 15 vjetësh kontribut, mendoj se duhet të largohem dhe të jap rrugë njerëzve të rinj. Nuk është një zgjidhje e momentit, por një zgjidhje e menduar mirë. Nuk do të jem në parlament, por do të jem e angazhuar, tha zonja Leskaj në daljen e saj të fundit publike. Atëherë kthehemi në studio, në fakt me 4 zonja të cilat nuk do të jenë më pjesë e parlamentit, por natyrisht që është në dëshirën e tyre për të qenë të angazhuara në politik, të paktën zonja Topalli e ka bërë me dije këtë, pritet një reagim nga zonja Bregu, zonja Valentina Leskaj dhe zonja Dade nuk kanë dhënë ndonjë shpjegim të mëtejshëm nëse do të vazhdojnë të jenë ose jo pjesë e politikës së angazhuar. Ajo që doja t'ju pyesja zonja, ju si mendoni që
do ndjetë mungesa këtyre zonjave në politikën tuaj e dy zonjave të Partisë Socialiste njërë, dhe pastaj flasim dhe për zonjën Në ratë të parë, unë i vlerësoj të 4 zonjat, pavarësisht se janë në mazhorancë apo në opozit, janë 4 zonjat që i kanë dhënë politikës shumë, për një kohë të gjatë, në pozicionet e tyre politike, unë do doja të ndalesha të 2 koleget e mia shumë të dashurat e Arta dhe tek Vali, të cilat kanë pasur një kontribut dhe ka një kontribut të jashtëzakonshëm në Partinë Socialiste, jo vetëm kur Partia Socialiste ka qenë në ditët e qeverisjes, por në mënyrë të veçantë kur Partia Socialiste ka qenë në opozit. Ju thatë që nuk ka një prononcim nga 2 deputetet, fakt janë prononcuar për angazhimin e tyre nëse do të vazhdojnë apo jo në politikë. Zonja Valentina Les e ka thënë që nuk do angazhohet më në politikë, pra i është kthyer jetës së saj, angazhimit të saj si një ndër gratë e para veprimtare në mbrojtje të drejtave të grave dhe në fushën e drejtave të njerëzit dhe me një aktivitet shumë të gjerë brenda dhe jashtë vendit, sikurse edhe kolegja Dade. Nga ana tjetër, është e vërtetë që në këtë listë, sikurse edhe në vitin 2009 kur kam hyrë unë për herë të parë, ka një gërshetim të brezave të vlerave në politikë. Listat e partive kanë ndryshuar, kanë evoluar, të rinë do hynë, padyshim që dhe ne gradualisht do t'i lëmë stafetën politikanëve të rinë, por të paktën është një fakt që një listë ose një kompozim i listës ose përfaqësimit të partije politike duhet mba në konsiderat jo thjesht kontributet që japin gratë apo burra, se tani po flasim për gratë, por përfshirjen mbulimin në territor, përfshirjen treguesit demografik. Të ngelemi të 4 modelet. Personalisht do doja të theksoja që për ne këto janë një vlerë, unë i kam vlerësuar dhe i vlerësoj shumë dhe janë të nderuara, por nga ana tjetër, shumë gra e vajza të reja kanë hyrë sot në listën e kandidatëve. Unë jam shumë ndihem shumë e nderuar që zonja Ferhati, që e kam pasur studente ekselente, do tjetë përbrime në kuvendin e Shqipërisë dhe është juriste shumë e zonja. Sikurse ka dhe shumë gra e vajzat të tjera që garojnë, duke filluar që nga Elona Gjebrea në listën e Tiranës, apo vajzat të reja të cilat kanë kontribuar në forumet e Freshit ose të partisë, por në Lezhë që përmend zonja Vokshi, ke Adriana Jaku, një zonjë të re, energjike, me kontribute, por ne nuk kemi lënë qytet pa pasur gra fituese. Ndërkohë, ne flasim dhe fakt dekriminalizimit luftës që bëm ne, ne flasim zgjedhjet parlamentare 2017 dhe jemi këtu për të folur për këtë program dhe të inkurajojmë ne të dyja Alban, që jemi më të vjetra në politikë, të inkurajojmë dhe të ftojmë sa më shumë gra e vajza të jenë pjesë. Unë jam shumë e privilegjuar me plotin që do të jemi minimumi 23 gra nga Partia Socialiste. Minimumi, se do shkem tek 27-28 me rezultatin që do marri. Albana, po. Jo, do doja për 4 zonjat dhe për mungesën e tyre. Mendoni që do ndjetë mungesa e tyre dhe në Partinë Demokratike kryesisht. Do ndjetë mungesa e Josephina Topallit dhe Melita Bregu në parlament flasë. Zonja Dade ka thënë që është tërhequr, me sa di unë, kur e kam takuar, më ka thënë që nuk është tërhequr, por nuk e ka përfshirë Rama në listë. S'kemi pse themi dizinformim në qëllim shpektu. Jo, ne po flasim publikisht. Jo, nuk është dizinformim. Zonja Topalli doli me zotin Imami, tha, kjo s'është më partia ime, tha publikisht. Zonja Bregu s'foli, zonja Bregu mund të takuar dikën në rrugë. Edhe zonja Bregu mund të takoj dikën në rrugë edhe t'i thot do krye parti. Po s'është dizinformim mos ta themi këtë, të lutem. Pra publikisht. Nuk thuhet kur që është tërhequr, kur nuk është tërhequr. Këtë po them, të mos dizinformojmë. Atëherë, kam vlerësim maksimal për të 4 zonjat. Kam punuar ngushtësisht me të 4. Ky është mandati i 3 i imi, dhe unë kam punuar me të 4 zonjat shumë ngushtësisht, sidomos për çështjet që kanë të bëjnë me çështjet e grave, meqense neve po i trajtojmë edhe më gjerësisht sot. Po të fokusohem tek 2 zonjat e Partisë Demokratike, zonja Topalli ka një histori të gjatë në Partinë Demokratike, juve përmendët ka qenë nën kryetare e kuvendi, ka bërë beteja
jo të vogla për promovimin e grave, jo vetëm në politik, po ka qenë e para që ka ngritur zërin për çështje kundër dhunës në familje dhe për mamografit e gjirit. Janë disa lëvizje të cilat neve duhet të jemi mirënjohëse dhe duhet t'i kujtojmë, po ashtu edhe zonja Bregu dhe për backgroundin që ajo ka. Përveç faktit që në 2005 erdhi si prurje re e kopit dhe pastaj që ministre për 7 vite e Partisë Demokratike, kryetare e Komisionit Integrimit, pra të dyja zonjat kanë kontribute të mëdha. Do ndjehet mungesa e tyre në PD mendoni, në parlament, në grupin e ardhshëm parlamentar? Kam parasysh zonjën Topalli, me qënë se ju referuat viti 2013, që ka qenë një ndër zonjat më të spikatura dhe që ka thënë emrat përveçëm si rrallë kushnat parlament. Sigurisht, atë po them edhe unë, kanë kontribute. Kanë kontribute që të dyja zonjat. Dhe sigurisht që janë dy zëra të fort, kanë qenë dy zëra të fort në Partinë Demokratike, në parlament. E rëndësishme është që neve betejat të mos i lëmë përgjysëm, e rëndësishme është që betejat për çështjet e grave të vazhdojnë, sidomos, me qenë se po flasim vetëm për çështjet e grave, por edhe çështja e dekriminalizimit, unë them që është absolutisht shumë e rëndësishme dhe me që juve përmendët që zonja Bregu ka qenë të rrallat që ka përmendur edhe me emër pa ju dritur syri në parlament, për shkak të dekriminalizimit, betejës që bëri opozita për dekriminalizimit, sot lista e Lezhës nuk është më ajo lista që unë përmenda pak më përpara. Sot lista e Partisë Socialiste nuk është më ajo e 4 viteve të shkuara. Unë, Mirela, kisha krahas meje, isha unë, ishte zonja Vasilika, për vitet e fundit ka qenë durata dhe kemi pasur shumë kolegë të nderuar, po kishim edhe persona rreth 20 persona me precedent të tmerrshëm kriminal. Kishim aty të ulur dhe trafikantin. E qenieve njërzore dhe trafikantin e drogave. Kishim edhe personat të tjerë që mund kishin bërë vrasje e tjerë. Pra, mendoni pak parlamentin që na e mbushi Rama dhe e vetmja gjë në listat e Partisë Socialiste, kur dolën, isha të lumtur të gjithë që nuk ishte kriminal, apo që nuk ishte trafikant. Kam një pyetje për të gjitha. Nëse për Partinë Demokratike lista u detajua me figura të reja, nga erdhi, si erdhi, pra ishte diskutim në thelb për mbajtësore e listës dhe Partia Socialiste ngeli po aty ka kriminal, ka trafikant, ka një pyetje tjetër që mos të dalim këtu. Dhe fal vetëm luftës së Partisë Demokratike për dekriminalizimin që Rama refuzoi ta implementonte deri në fund. Kam vetëm një pyetje. Po fal Diana, nuk është e lehtë që në aulën më të rëndësishme të demokracisë ti të kesh kriminalit të ulur krahas teje. Nuk është kështu. Askush nuk do ta dëshironte që një grua, një motor, një nën të ulen në një parlament bashkë me trafikanti, bashkë me personin që mund të ketë bërë edhe prostitucion. Kam një pyetje tjetër. Kur ti e vyen parlamentin, mendon se tani bën ekonomisë të shoqërisë apo administratës shtetërore. Kjo pyetje është pak personale dhe mendoj që është vetëm për ne zonjat. Si është e mundur që liderët dhe burrat e fortë të politikës ju drejtohen zonjave në mënyrë të ashpër ndonjëherë skandaloze, nga të dy anët. Hiq zotin Basha, se zoti Basha mund të flasim gjëre gjatë për figurën e tij, por nuk denigron gruan. Të gjithë liderët si nga e majta, si nga e djathta, flasin pa përgjegjësi me epitete në mënyrë shpesher shumë skandaloze. E kam ndjekur parlamentin si gjithë gazetarët. Si ka mundësi që ju nuk arrini dot të kapërceni ndasim politike për të patur një aleancë gjinore, për të patur një aleancë tek e fundit zonjash, për t'ju thënë këtyre njerëzve stop. Dhe politika ka një kufi, jemi së bashku në ide, dhe këto mos t'i thoni në për kafe dhe në për tryeza private ku i thoni qetëso se nuk është mirë të flitet kështu, por të mbani me akte një qëndrim që dhe politikanët të mendojnë 2 herë kur ju drejtojnë zonjave. Si është e mundur zonja Hysi që nuk arrihet dot kjo, nga e majta, nga e djathta, nga qendra, nga kandidatet pavarura. Në rast të parë jemi zonja. Në fakt Parlamenti ka një mungesë të theksuar të etikës në të ditët e seancave plenare, shpeshherë ndodh edhe në komisionet që janë komisione teknike. Unë do doja të theksoja, Mirela, që ka gati 4 vjetë që
qëndron pezull vetëm se përfaqësuesit e Partisë Demokratike nuk japin konsensusin për të miratuar atë që thuhet kodi etikës. Ka një projekt të kodit e etikës të diskutuar me ekspertë të OSBE-s, të Këshillit të Europës, ku është bërë qartë një sër standardesh që lidhen me gjuhën, etikën, masat, krahas rregullores. Kjo ka të bëjë në përgjithësi me konfliktualiteti që ka politika në përgjithësi, është edhe kush e ka penguar se unë e kam firmosur ato në falë, tani se po flet me një firmosur. Ne jemi të firmosur. Më falë. Hajde i themi gjë. Ne që kemi firmosur, ne. Ne kemi Edhe firmosur. unë e kam firmosur. Por çose ju në rast se juve jeni Të mandatuar, flasi dhe zonja Cupi dhe zonja. Nëse ju jeni mandatuar nga kryetari i partisë, siç jam mandatuar unë nga kryetari i grupit parlamentar, që të punoj me zotin Bylyk Bashën dhe zotin Vesili, ta mbyllim ato, hajde, unë e di që unë e gjitha kemi firmosur si nis, por nuk jeni ju kryetari i partisë. Unë po flasë me qënë se unë jam mandatuar dhe jam një, do ju përfaqësoja ju zonja Cupi sepse jemi në fund. Konfliktualiteti i politikës është një problem i madh, por unë kam shumë besim që ky parlament që do dalë, do t'jetë parlament shumë i mirë se parlamentet e kaluara. Zonja Cupi. Unë në seancën e parë që jam mandatuar si deputete, jam përballur, madje në krah kam edhe zotin Ruçi në krah dhe mbaj mend një shikim të tmerrshëm kur një nga deputetët thyen dhe shan një kolege deputete. Në atë moment unë reagoj shumë ashpër, si mund të jetë ky fjalor, sigurisht ne kemi dëgjuar në televizion. Dhe unë nuk jam dakord që mungesa e kodit etikës sjell thyrjet ndaj gruas, siç ka shumë e thjeshtë kjo punë. Nuk është fenomeni vetëm i këtij parlamenti, është fenomeni i gjithë politikës. Nëse thyrjet dhe dhuna ndaj gruas u ndaloka si me thik me një kod etike, hajde sonte mblidhemi dhe e bëjmë kodin etikës. Kam përshtypjen që gjenerimi i dhunës ndaj gruas është i mbjellur keq. Si ka mundësi që ju gratë vertikale, nuk ka nevojë për kohë. Fyen ministrat, fyen drejtori, nuk shkojnë dhe bojkotojnë një seancë, 2-3 seanca derisa personi në fjalë të kërkojnë ndjesë. Dhe se them vetëm për këtë parlament, po e them, sepse ka pasur raste më ekstreme, më flagrante. Si ka mundësi që nuk arrihet kjo? Të fundit e dua nga deputetja e ardhshme ndoshta mere. Prap do të përdor një shembull lokal, sepse eksperienca ime në politikë atje është. Jo, s'kam gatru fushat fare. Kryetari bashkisë që nxjerrin nga fushatat më kuptosh mua. Kam përshtypjen duhet më dëgjosh pak më vëmendje. Se jam në limit. Shembulli lokal është kur kryetari juaj i bashkisë nxori punonjësin. Shembulli është shumë i bashkisë me dhunë nga Pse barazia gjinore? Pse barazia gjinore? Dhe pse pjesëmarrja e gruas në politikë është e rëndësishme, është për t'u treguar në radhë të parë te gratë për gratë, që do të thotë. Se siç ka shumë bujt burrave që adresojnë keq gratë, ka edhe shumë bujt grave që adresojnë keq burra dhe nuk kemi dëgjuar pak raste. Por është e vërtetë që pjesëmarrja e grave në politikë apo në organe të pushtetit nuk është thjesht një çështje numrash, siç mund ta kuptojnë disa, por është një çështje cilësie. Po të marrë shembullin e Këshillit Bashkiak të Tiranës, i cili vjen atje me një mazhorancë grash, ka 51 gra Këshilli Bashkiak i Tiranës. Ka 51% gra, pra ka më shumë se sa burra. Po dale më unë se kam thënë çfarë do them ti po më komenton. Po ti s'po më kupton çfarë do them akoma, se kam nxjerrë idenë. Pra gra në Këshillin Bashkiak të Tiranës ka 51%. Fal asaj reforme me iniciativë kryeministrit Edi Rama për të pasur 50% gra në Këshillat Bashkiak. Çfarë ka bërë kjo? Kundër një antar i burr të Këshillit Bashkiak, i cili, më faltani, një antar i forcës tuaj politike ofendoi në 3 mbledhje radhasi të Këshillit Bashkiak, kolegë të tjerë dhe foli me gjuhë vulgare. U ngritëm ne si gratë aleancës dhe kërkuam të përjashtohet nga ajo mbledhje ai koleg. Dhe u përjashtua, u vendos nga Këshilli. Po ju them një shembull, ja pra ç'bën ai kodi etikës që tha kolegja ime Vasilika. Ai kodi etikës bën standarde, rregulla dhe sanksione. Barazia gjinore, gjuha gjinore, gjuha brutale gjinore nuk është një gjë që arrihet brenda ditës. Kërkohet vullnet, kërkohet emancipim dhe kërkohet që gratë të bëhen bashkë. Vetëm në këtë çështje, po për
mendimin e fundit, mendimin e fundit. Që i merr mbar gjithë gratë e parlamentit. Nuk e kam dëgjuar asnjëherë kryeministrin Rama të marrim mbar si thua ti gratë e parlamentit. Kam dëgjuar një lider progresist pro-barazisë gjinore, ashtu si kur nuk isha dëgjuar askën tjetër përveç Berishës, ti drejtohej zonjës Jozefina, ashtu si që drejtua, ashtu si kur nuk e prisja që zonja Bregu nuk do t'ishte në listë për cilën kam shumë respekt, ashtu si nuk e prisja që kandidati juaj në Vlorë, në një debat është e pa mundur ta mbyll, ndryshe këtu më jepni kamerën mua, më jepni kamerën mua do ta mbyll, më jepni kamerën, atëherë, po e mbyll këtë emision, do doja ta mbyllja me qetësi, është e pa mundur ta mbyll, ndryshe do ta mbyll vetëm me një fjalë, të lutem, me një shprehje, po, e kemi parë në parlament. Është një shprehje e zonjës Madeleine Albright, ish sekretare amerikane e shtetit. Në Ferë ka një vend për gratë që nuk ndihmojnë gratë. Nga unë Mirela Milori, miru pafshim.